Më në fund, Gilberta pranon se cili nga konkurentët i pelqen. Gilberta bukuroshja nga lushnja, konkurente përputhen plus 20, në puntatën e sotme ishte në qytetin e saj të lindjes në lushnje, ku dhe realizuan takimin e radhës me Samion. Iliri vjet në djeni për ditën e takimit të Gilbertës me Samion dhe poston në Instagram një foto me kontekst Gilbertën. Gilberta e mërvesh këtë pak minuta para takimit dhe kjo e zbeji takimin e tyre, pasi mendja Gilbertës ishte tek postimi i Ilirit. Pas pjesës së parë të takimit të tyre, komentohet në studio situata e krijuar mes trekëndëshit Gilberta, Ilir dhe Samio. Ajo zihet ngushtë dhe pranon publikisht se ka ende një ndjenjë pëlqimi për Ilirin, pavarësisht asaj çka kishte ndodhur puntatat e kaluara. Kjo e bën Samion të ndihet keq dhe në siklet, por e pranon fakti që Gilberta ndjen për Ilirin, pasi kjo është diçka që shihet nga larg dhe nuk është e vështirë të kuptohet. Gilberta doli në takim me Samion, por nuk ndihet e qetë gjatë gjithë takimit. Shkak për këtë është sërish Iliri.